Në vijim të fushatës elektorale për zgjedhjet vendore të 14 majt, kandidati i koalicionit Bashkë Fitojmë për Bashkin Kurbin, Behar Haxhiu, zhvilloi një takim me banorët e Sanxhakut. Kjo zonë dhe e gjithë Kurbini është lënë në arrest nga pushteti vendor, por ky realitet do të ndryshojë pas 14 majt, u shpreh Haxhiu. Bashkia nesër, me kalzimin e bashkisë sotme, kujtari bashkisë nesër, me kujtarin e bashkisë sotme, do ketë ndryshim. Ndryshim për mirë. Dhe jo pa qëllim, po i kërkëm votën, të ndryshojmë drejtimin e një bashkie të keqe. Drejtimin e një bashkie që s'ka pyet kur për ju. Drejtimin e një bashkie që s'ka qa halët me ju. Pjesë e këtij takimi ishte edhe drejtuesja politike e opozitës për qarkun e Lezhës, Josefina Topalli, si dhe deputetët Kastriot Piroli dhe Elda Hoti. Por në rastin tuaj të Beharit, po edhe në gjithë qarkun e Lezhës keni tre kandidat më të mirë. 3 milion euro. Asnjë lek nuk është përdorur në 3 vitet e para, vetëm tani ku do janë makina, gredë, vetëm për të marrë vota, për të gënjyer, për të herdhur hi syve, kështu që mos i besoni. Deputetët dhe drejtuesit politik të Partisë Demokratike kërkuan votën për kandidatin Behar Haxhiu me qëllim rikthimin e shpresës për qytetarët pas 14 majt.